Përfundimisht, vaznia do ta luajë ndeshjen e parë të sezonit në Loro Boriqi. Pavarësisht se u aludua se takimi me Kuksin mund të zhvillohet në rreshtit rusi për shkak të kushteve jo të favorshme atmosferike dhe faktit se në stadiumin e ri nuk mund të zhvillohen tre ndeshje brenda pak ditësh, FSF ka dhënë vendimin e saj përfundimtar. E programuar për të zhvilluar këtë të mërkur në orën 19:00, kjo përballje mes Kuqe Bluve dhe fituesve të Kupës së Shqipërisë do të luhet të jetë në të njëjtën orë. Ky lajm u bë zyrtar dhe nga vetë klubi, i cili përmes faqes zyrtare në rrjetet sociale ka njoftuar të gjithë tifozët se ndeshja do të luhet një ditë më pas, pra të njëjtën në orën 19:00. Ky opsion është pranuar nga të dyja palët, pasi si Kuqe Blu, ashtu edhe Veri Lindor dëshirojnë të luajnë në impiantin e rikonstruktuar të Shkodrës. Një 90 minuta është shumë i vështirë për Vllaznin, por fakti se do të luajë në Loro Boriqi është një motivim më tepër për Kuqe Blu që stadiumin ta inaugurojnë me fitore. Ndërkohë, klubi ka bërë të ditur edhe çmimin e biletave për këtë sfidë të parë të sezonit. Në tribunën qendrore, çmimi është 4000 lekë të vjetra, në ato anësore varion nga 3000 lekë deri në 2000 lekë. Ndërsa në tribunën VIP, një bilet kushton 10000 lekë të vjetra. Drejtuesit e klubit njoftojnë të gjithë sportdashësit se shitja biletave ka nisur të bëhet në sportelet pranë stadiumit Loro Boriqi, aty ku janë shitur edhe biletat për ndeshjet e kombëtares.